Kemi mësu shumë, kemi lexu shumë, kemi pas ambicie që të bëhemi dikush, që të bëjmë karierë në profesione të ndryshme. Ta zëmë unë e kam krysh si shkollë të mesme, shkollë normale, kam pas shef të bëhem mësuse e fëmijëve. Pastaj kam vazhdu në studime me gjuhë e letërsi Shqipe dhe kam titullin e profesoreshës, por nuk kam punu as një ditë të vetme në profesion, sepse që nga viti i pari studimeve kam fillu si gazetare e Botës Re, aso ko e revist e vetme e studentve. Vitin e dytë veç kam fillu si gazetare e Rregullt në Zëri i Rinis, edhe ajo ka qenë revist për tri e vetme. Dhe për vite kam etë në për revista një pun që e kam punu me shumë pasion. Nuk mund të shmu shkut për medjas. Natyrisht, dhe ma dje në vitin 2000 e kam themelu një revist timen dhe për 4 vite me radhë kam punu shumë për te në te, edhe si themeluse, edhe si drejtoreshe, edhe si gazetare, redaktore, ma dje dhe veti kam bartë në kioshe ato dengat e revistave, sepse për mu nuk ka pas asë njëherë pengesa me zgjedh punën, me zgjedh me pas një trajtim tjetër prej bashkëpunëtorve e tjerë. Dhe kom ledhë rreth vetës shumë, shumë gazetar të ri, ka qenë dera e hapun për gjithë ata që të bajnë hapat e parë në gazetari, të mundu me i stimulu edhe me punime që botoheshin në revistë, edhe me mundësi materiale modeste, aqë sa kishim, por dhe ka qenë një punë me shumë pasion, them 24 orëshe, derisa nuk më është ardhë një ndalesë, një stop përballja me smundjen. A ka qenë në fakt edhe si gazetare, që shtë ka bo kur ke raportu në ajë moment, ose kur ke dëgju dhe rase tila, se ka ndiku, qa gjithë kohës ke qenë kontakt me zhvillimet në ndryshme. Sa të ka prejkë më ndi kjo, sa ke pas informata mbi smundjen në fillim? Informata për smundjen s'ka pas fare. Ju thash ka qenë tem tabu. Edhe personat që e kanë vujt nuk kanë dalë publikisht, nuk e kanë folë këtë tem. Unë kam punu në gazetari, nuk kemi qenë të profilizum, sepse kemi qenë pak gazetar. Sa gazetar keni qenë atë? Shumë punë. Po, herë 4-5 gazetar në revist, herë 5-6. A i ruane ndë kontaktit të kështu me kolegët atar? Po, me disa... A keni pas ndojnë ta kemë, ta shkështu me kujtuat? Jo, nuk jemi taku, por sepse disa janë veç kanë dru jetë, disa nuk jetojnë në Prishtinë, kanë dalë jashtë, dhe imbajmë veç kujtimet e mira, ndojnë komunikim të rallë me telefon, ose kujtimet janë matë mirat nga ajo kohë, nga ajo punë, kur kemi vrapu gjithdo më nxesë në teren, në për gjitha cepet e Kosovës, për të afirmu sa më shumë arsimimin, punësimin, emancipimin e grave. Që kujtë në ditën e parë, kur që ke dojnë në teren, ose ditën e parë që ke fillu punën, se po të këte ishtë shumë vite pas, po jem shumë kurioze me ditë, se të shumë vite i ke falë medjas, edhe ke kontribu për disa dekada kështo në këtë fush. Që ka qenë dita e parë, edhe dita kur ti e përshëndej, që ka ke ndjej, që kanë qenë ato emocione, që ka ke mësu gjatë këti rukëtime? Po të thëmë, unë e kom fillu në Botën e Re, ka qenë tema studentore kryesisht, ku isha pjese e studimeve, dhe kanë qenë tema që i afirmojnë vajzat që përshkollohen, sepse në vitet 70 ka pas numër matë kufizum të vajzave që janë shkollu, përshka që të ndryshme, përshka këtë traditës, përshka këtë problemeve familjare, përshka këtë fejesave të hershme, dhe shumë mos kuptimeve që ne i ka sjell koha atëherë. Dhe jo mundu që të marrë shembujt e vajzave matë sukseshme, studenteve matë sukseshme, në njërë që ti afirmojmë ato raste dhe
tirat t'i kenë si shembul për ambicjet e tyre, për edhe familjet e atyre vajzave, shohin që vajzat mund të shkollohen, mund të punsohen, mund të arrin baraz me djemt. Që ka prit familia juaj, më falë që të ndërprejva, po më interesojnë familia, që ka qenë bështetëse me zgjedh një profesion, që në atë ko po i thua dhe te, po i potencionë ato sfidat që kanë qenë për grohet. Që ka prit familia, profesionin tënë, si gazetoara, ka qenë ndonëse se vitet vështira dhe pak si profesion më i rral, ndoshta? Po, ka qenë profesion më i rral, kanë qenë 2-3 vajza, femna që kanë punu në gazetari. Mund t'ju them se prindët e mi kanë qenë arsim dashë të madhë, edhe me gjitha mundësit që i kanë pas, kanë provu me na shkollu. Është dashë të vjetë në Prishtinë, në banesa private, në konvikte, me ato mundësit që i kanë pas, na kanë mbështet jashtëzakonisht shumë. Dhe unë që nga viti i parë kam fillu me punu, me ndihmu atë mbjetesën time, ta them, edhe pse baba më kujtohet, thoshte, unë do të mundohem në çdo mënyrë. Prandaj ti mos u habit me e lon studimin për shkak të punës, sepse ndonjëherë parja është që lakmohet edhe po i lën studimet mbrapa. Por unë i pata premtu që unë do të jem baraz gjeneratës time dhe e kam përmbushat premtim. Do me thonë, kam punu edhe kam studiu një kosisht me gjeneratën time. Familia ime e ka pranu gjithëherë, sepse na gjithë fëmit jemi shkollu, për kundër që në fëqinëci, ndoshta, ose në rrethin tonë, ma pak vajza kanë qenë në shkollë. Dhe të mundu, të e pa krejt atë problem, unë jo mundu shumë, kam qenë vajza e vetme, femna e vetme në mesin e kolegve, që këto temat e ndishme, mundësin që të hynë në gjithdo shpi, në gjithdo familje, bisedoj me vajzat, të nëzis ato, që për kunder krejt problemeve të vinë në Prishtinë, ose të shkojnë në shkollat mesme të komunave ku i takojshim. Dhe mund t'ju them që kemi arritë shumë. A ka qenë vështirë? Ka qenë vështirë. Ka qenë vështirë, sepse disa vajza nuk janë shkollu për shkak, ju thashë, mentalitetit në fshatrat e tyre në mjedise, disa kanë qenë në fejesat hershme, dhe ne i kemi nëzit që të vinë në shkollë, sepse na kemi qenë gazetarë